Ndahet nga jeta presidenti i televizionit Top Channel, Dritan Hoxha. Hoxha ka vdekur sot rreth orës 2 të mëngjesit pas një aksidenti të rëndë ndodhur në Tiranë, teksa ishte duke udhëtuar me automjetin e tij tip Ferrari. Gazetarja jon Albana Qajaj ndodhet në vendin ku ka ndodhur ky aksident. Përshëndetje Albana. Përshëndetje Ola. Si ka ndodhur konkretisht ky aksident i rëndë rrugor? Aksidenti tragjiku ka humbur jetën presidenti kompanisë së fuqishme mediatike Top Media ka ndodhur sikur në rrethat rreth orës 2 pas mesnatës. Është pikërisht ky vendi i ngjarjes, jemi shumë pranë shkollës Vasil Çanto, pranë lulishes Çajhupi përballë me godinën e ish ekspozitës Shqipëria sot dhe jemi duke servuar në këtë moment pamjet nga vendi i ngjarjes nëse në distancë. Ka ndodhur rreth orës 2 pas mesnatë dhe sipas vërimeve policore zoti Hoxha ka humbur kontrollin e automjetit të tij tip Ferrari duke për të mundur të përshkoj për disa metra pikërisht këtë trotuar përballë me lulishtën e Çajhupit dhe për të goditur një prej pemëve që janë në lulishtën përballë ekspozitës Shqipëria sot. Po ndërkohë Albana në këtë moment në ekran jemi duke ndjekur pamjet e vetëm pas pak minutash kur ka ndodhur dhe ky aksident i rënd që i mori jetën Dritan Hoxhës, pronarit të Top Media. Po është një prej kompanive mediatike të cilat tashmë janë të bërë të njohura në Shqipëri, ndërkohë që përsa i përket presidentit Dritan Hoxha mund të thuhet që dekja e tij nuk ka qenë më një hershme, është ka mbritur ndërhyrja e shpejtë pak minuta pas aksidentit tragjik dhe është dërguar për në spitalin ushtarak të Tiranës, por nuk ka mundur dot të mbijetojë aksidentin duke humbur jetën. Pak minuta pas orës 2 mendohet rreth orës 3 pas mesnatës së sotme. Ndërkohë që bëhet e ditur gjithashtu sipas zbulimeve policore që është tërësisht shkatruar automjeti tip Ferrari me ngjyrë të kuqe i presidentit të Top Medias Dritan Hoxha. Aksidenti shohim edhe në këto pamje në këtë moment, ndërkohë kjo është pema me cilën është goditur automjeti tip Ferrari ku udhëtonte brenda saj. Kjo është pema e parë dhe pas saj është goditur, ka goditur automjeti që i ka humur nga kontrolli zotit Hoxha, i ka goditur dhe disa pa, kjo është Ferrari, një pjesë e makinës automjetit të aksidentit të rënd të pas mesnatës. Kjo është vendi i ngjarjes, është buzë lumit Lana në disa metra larg ekspozitës Shqipëria sot. Ndërkohë që veç pemës ka goditur dhe disa ndriçues që ishin vendosur përgjatë trotuarit dhe goditja fatale ka dhënë një pemë ende dhe më e madhe dhe më e lartë pak metra pas këtij vendi. Këto janë ekspertët që kanë mbërritur në vend ngjarje që në minutat e para pas aksidentit kanë qëndruar gjatë gjithë natës dhe në orët e para të mëngjesit për të kqyrë vendin e ngjarjes dhe për të arritur më pas dhe në konkluzionet se nga se ka ardhur ngjarja shumë e rëndë ku ka humbur jetën presidenti kompanisë fuqishme mediatike Top Media, Top Channel, Top Albania Radio, Top Gold apo dhe Lori Kafe. Ka qenë një përplasje Albana vërtet e fortë dhe kjo duket edhe nga shkatërimi që ka marrë makina, pra makina tip Ferrari ku udhëtonte Dritan Hoxha, presidenti i televizionit Top Channel. Ai ka qenë duke lëvizur nga shkolla Vasil Çanto në drejtim të bulevardit kryesor, që ka tregon edhe saktësisht vendi ku ka ndodhur ngjarja. Ndërkohë që sipas zbulimeve policore ka qenë ndoshta shpejtësia e madhe, por dhe humbja e kontrollit të drejtimit të automjetit nga Dritan Hoxha në momentin ku ka ndodhur pra ngjarja rreth eksonorte vona të natës së sotme. Ndërkohë që në vendin e ngjarjes në këtë moment kanë mbërritur shumë kurioztarë dhe qytetarë për të parë nga afër se çfarë ka ndodhur, ndërkohë që forcat e policisë janë larguar para pak minutash, kanë qenë deri në këtë moment ekspertiza në vendin e ngjarjes, janë larguar gjithashtu dhe automjeti i aksidentit shumë të rëndë. Po, dhe ky është pikërisht momenti kur të rriqet automjeti nga vendi i ngjarjes nga sipas zbulimeve policore, automjeti është ndarë në dy pjesë në momentin e përplasjes. Ndërkohë që të paktën me aq sa ne kontaktuam deri në këtë moment, mbetet në pikë pyetje shumë të madhe shkaku i aksidentit dhe fakti se si ka mundur që të devijojë nga një rrugë e gjerë dhe e lyeshme siç është kjo, pikë është këtu bulevardi Bajram Curri, drejt brekut të Lanës, lumit të Lanës që ka sjellë më pas edhe pasojat shumë tragjike, po punohet sipas zbulimeve policore, nuk ka ende një konkluzion të saktë nga se ka ardhur ky aksident. Ritheksojmë shumë i rënd për kompaninë Top Media, por edhe për opinionin publik shqiptar. Po, faleminderit Albana për informacionin që përsolle në studio, ndërkohë stafi i News 24 ngushëllon familjen Hoxha për këtë humbje tragjike.